Opozita paska pas menu që ban marrëveshje me Albin Kurtin, sikur me Listën Serbe ty njëherë këtu, që i bashin nëpër ato pufat, e nëpër kafe, nëpër masazha, me Listën Serbe të poshtë e përpjetë, menojnë që edhe Albin Kurti është qasi. Jo, marë, ky nuk ka, ky s'ka shka u po burra, kini pa 16 herë, i ka në kënd, nuk i ka ka 6-7 banesa, sikur ju e ka katër shpia, oj Pevashnicka, ka të keni, Albin, grah ju sot mund është që mos të nin, zgjedhjet e din kur mi bo me 1 gusht. Që dojnë, që s'dojnë në të rinë që ashtu. Kryeministër ti ashtu kështu je kryeministër edhe 20 vjetë, s'ka kush që ta lunë. Beli mos të nin për këto pevashnicat e opozitës. Për këta se meritojnë as me hin parlament me këta. Po nuk i di, së di.